Çka shohim si zhvillim në këto 4 vitet e fundit, është gjithashtu vendisimi i kompanive se investimi në staff është po ashtu i nevojshëm. Kjo ashtu që kemi nuk është një lodër, ndoshta duket si lodër, mirë po është një dorë e 3D printuar, e cila është ndërtuar prej dy personave, dy anëtarëve në bonë vet, moshën 13 dhe 14 vjeçare. First year we only focus for the internship opportunities to help students for after their graduation. Projekti Fit Female in IT ka nisë si iniciativë RIT Kosovë, AUK-ut, për me qëllim që të sa do pak të ndikoj në prishën e disbalancit gjinor që ekziston në profesionin e IT-së. Kom fillu me aplikuna për puna, kom fillu me mësu, edhe për brenda 3 javë, kom fitu punë. Në fillim ka do kapsur dhe diçka me punu për shpisë, o nuk e kom ditë që ti mollë është me punu për shpisë. Fondacioni Create me ndihmën e AIT ka arritur që ka dhe të rinjë të imbështes në aftësime profesionale. Logika projektaj ka qenë me punu me institucione, me përmirësu funksionimin institucionet edhe mënyrën që shna i ofrojmë të shërbimet karshi klient afton. Kosova ka përqindjen më të lartë të rinjëve në krahasim me vendet e Evropës. 57% e tyre janë të papunë, apo 4 herë më shumë se sa papunësia e moshatarëve të tyre në Evropë. Krahas shifrave të larta të papunësisë të rinjëve, punësimi i femrave mbetet ndër sfidat kyçe. 57% e tyre janë të papunë, 67% janë femra. Mjafton të thuhet se papunësia në Kosovë është problem. Shkaqet rëndësore të papunësisë në Kosovë janë: mungesa e furnizimit me aftësi relevante, mungesa e zhvillimit të sektorit privat dhe mungesa e ndërmjetësimit efikas në punësim. Këtu në Kosovë na jemi hasë me një problem se këtë treg nuk ka persona me aftësit që neve na vynë. When we gather with the other company representatives, most of them said that their problem is unskilled workforce. Bazuar në analizën e shkaqeve rrënjësore të papunësisë në Kosovë, projekti AI ka bashkëpunuar me të gjitha këtë që ta përmirësoj vetë sistemin e punësimit në Kosovë. Sa për ilustrim, gjatë punës 4 vjeçare në aspektin e zhvillimit të furnizimit me aftësi relevante në treg të punës, projekti AI ka arritur të aftësoj për punë 6507 të rinj. Në aspektin e ndërmjetësimit, AI ka mbështetur shërbimet formale për punësim, të cilat 13.097 gra të reja dhe meshkuj kanë marrë shërbime udhëzuese të karrierës. AI po ashtu kanë nxitur zhvillimin e sektorit privat, duke krijuar kështu 2.128 vende të reja pune si rezultati i investimeve private të lehtësuara nga projekti. 40 të rinj si për Mars, meshkuj dhe femra, të cilët i kanë mbështetur projekti, janë ende në biznes pas një viti, madje në rritje e sipër. Edhe konsulenca, edhe vizitat studimore, asistenca në organizimin e trajnime, organizimin e punëtorive të ndryshme, gjitha e kanë pos rolin e vetë dhe kanë pos efektin e vetë pozitiv në njërë që të shtyjnë për para agendat e ministrisë. Mbështetja nga e ka fillu qyshën vitin 2014, ku kemi marrë mbështetje për klasën e 3D printit, klasën e laser cut, për klasën e mekanikës, ku jemi furnizu me pajisit si CNC, pajisit të ndryshme, sharat elektrike, gjitha veglat të punës, për kompletimin i klasë e cila mundet mi plotësu maksimalisht një korrikul për dhënien e mësimit në mekanikë. Mi dajemo akcenat na pomoći mladima, zato što su to ljudi koji nemaju prilike da rade u državnom aparatu, koji je inače glavni poslodavac na teritoriji 4 opštine na severu Kosova. Na kemi pas konceptin të kjartë edhe para, dhe më thëmë, pamërësisht bashkëpunimit AIT, na qëtë koncept e kishmi zhvillu. Po e kishmi zhvillu ndoshta me shumë vonesë. E këtu ka ardhë AIT, dhe më thëmë, AIT neve na ka mundësu qatë planin me realizu më brenda një vitit.
Punësimi I të rinjve në Kosovë ende mbetet I ulët, sidomos punësimi I femrave. Prandaj, ende ka nevojë për bashkëpunime zhvillimore. Përvoja me AI-n ka qenë shumë e mirë, AI e ka përkrah iniciativën që në fillim, me idenë që të ndikoj në punësimin e këtyre vajzave në fushën e IT-s. Njerëz as pak nuk janë demel. Kur ti I ki struktura, ndarje pozitave të qarta, I motivon punëtorët, ata kanë më punu njëjtë në Afrikë, njëjtë në Zvicër, njëjtë në Kosovë. Intervenime nga një herë një vjeçare përcakton suksesin e dikuj në 40 vitet e ardhshme. Projekti AI është program I zyrës zvicrane për bashkëpunim në Kosovë dhe është implementuar nga Helveta Swiss Intercooperation dhe MDA. Ekipi projektit ka përfshi 12 persona të profileve të ndryshme, ndërsa është implementuar nga viti 2013 deri në vitin 2016. Gjatë këtyre viteve, AI ka arritur bashkëpunim me rreth 160 partner lokal dhe ndërkombëtar në realizimin e aktiviteteve të planifikuara. Bashkëpunimi dhe mbështetja nxitjes së punësimit përmes projektit AI do të vazhdojë përmes fazës së re implementuese deri në vitin 2020.